Qysh e rrungë, kështë se fështira me rrujtë? Pa duhet me rrungë nga rrojë, e moj paqë, pa, e grue jam thotë ka ere me më këshyrë mua, qysh e këshyrë kjerë 100 vjetë kisha rrnue. Dhe? Pa bjeri je për rrjetë. Gjeloze, a? Jo gjeloze, po beqë kjerë porrit do bau me fështirë, pas rrume. Hap qëri ki e shminkat, bere e shminkat, po këti s'ko nevo i shminkat, se i shminkat të vetë. A ke jetu jashtë? Unë e këmë jetu jashtë, 45 vite në Minhem, e që pej vjeti jenë pensioner, këtu porri, me vlasë lakë, me kujshi, kom shështi.